keset. Ka pa andë se prej rjeket, ken ka njës një hije deket. En për këneta, en për zëllina, fil po vite ka vranina. En vranin, kur kam ri, në gjebehane pas ka hi, edhe i dhon ka zjatë barotit. Ka plaskulla, ka marë gjam, është dridh toka për nën kam, paket andër oso kuka, e pranajs po e shkon buka. Po s'han bukë mëre, veç sa me thanë, i landurt, del njënën anë për bri botës, pështet njënën bri, tu i menu, duhan të e pi. Kur zën osa tje ma vona. Këqyrat shpatull sokotona, e na thuja difton gjënë, se na ket dishka mosh bon. Jo po, shpatla, nuk thot gjënë, se për ndryshe, fort ka gjasë se na luft kemi me pasë. Se shumë njeri ka me uvra, shumë do vorre jëm të i pa, por prej luftës shqiptartë nuk tuten. Mel ka qenë njëherë ljahuten, e në thuj i kongë shqiptare, se s'majmë zi pa na qitë fare. E mur ka qeri, ndorë ljahuten, edhe zonin për vetje ujdisi, edhe kongës kështu janisi. Por oso kuks, konga atë notë, si shtu i përqy. Edhe osës konga kur u kry, nuk i tha të lutë goja. Po, ju bërtiti që një djenë tha he ju vraftë buka, he ju vraftë buka davletit, he ja u dhaqa ujte detit, se pos ju murë sot gjaku i avdis, pos ju këthyë nami Shqipnis, që mërë soko, e ti zamë të mos i lëmë cubat me dhjam, të mos i lëm qikat me nam. Tjerë sot kune në gjurë, në batës dasë i kanë qilluë, e kanë rogë, armët shqiptare, një të lëtina e qeverdare, një të të bardat në zanë preshana, e kanë nit një të tagona, e kanë rrunja të calina se që shtim ka marë zalina. Po sikur në kushtin guzën dalin grejzat, jashtë viruze, njashtë të turë, për derët ka ushë, jenë ke ozës rrajnë, tret fushës, ku ki shkriz e zes potera, motra avdis, ku kja te mjera. Atin ku shmu me m'kallzu, pse kjo qyqia një shpend i tru si Moskur, ashtu i vajtu, a mos kja në halët e veta, përse zi shko ka motje jeta, bira zbi parrit e shkreta, jo mëre, po qyqia vetën së shpre kja, bira azbi, pse mjera s'ka, po po kjante ajo një motër që i ka me të sot qyqen votër, sot që i këput i është kulmi i shpis, kjan që atë motërën e ati i avdis. Ja për është vrathon Abdi Hysa, mriz ka bante ndër dy lisa në majtë vranins, e vrau vulla i pirish shpis. Se njaj vulla, një trim drangue, në të vranin, fort i shranue, nuk lente kalë me shtektue, s'lente qik me u fejue, kënë për i vret a i djenë të ri, kënë për i vesh nënët në zi, kënë për i këthenë rejetë në gjini, edhe u quka i piri shkins, me tëmëve të subat e cetis, me mësy mërizët e vranins. Si shkoni kënëshëm, mishi i lis, edhe unë deshken mëriz të avdis. Avdi Hysa, Brik piskati, ndalo vullo mustak gjati, ndalo vullo me sarruqe, se stilshoj dhite e kuqe, për të velam rizin me gjak, se sëru i dhij për karadak. Edhe në zhur, zezën breshan, që e kish pas dhan motre nan, por prej zotis kish kem than, përse i shkrepin dorë breshana, shikur dasht, zdo t'ja kish të nana. Po për vulla, i trim draguen, që i përpusht ishte gatue, në karantile u shtrënguet dhe i kuntoke la paluet. Edhe u turën te i patën zoni, shkazatisja ja të zakoni, e ja zdeshi gjamadan, e ja zurë dhe tagan, e ja murë pushken e gjatë, si ndërbura sërkon zanonë. Manej, dhiti ven për para, edhe i ndjeken për rege ara, fort po ngetë cjapi vraninës, fort po ndjekë cubi cetis, fort po tjaka, e bje turkins. Fort po kjan, fort po fshan, te ku në vik ka shetë vlan. E, po kura ka gje, o një i hylli, o i drite, so në to suka te po dhe goje,
Jesus, o ti obradeli shenja tele te vapit, o e mi alshoi she brazoen in siopit, o per me shue podit e veli vavit, rintenira tu ime mio, me qfar vashe me martu, me to zez vullat ka palju, nan e motër ti ka zezu, o Allah, o jemi, o Allah. Se këj fishta është i mirë, po ka shumë. Dhe unë ju më rëzis, se i ka të gjata i ka. Ti vazhdojnë atë gjojmë. Po jo, se s'kemi punë, zot, dhe lamë punë, zot. Mira, por nga një herë, mos mi të shifru bukur, edhe ju, edhe korqarët, edhe prezitos, ka nuk e kupton mirë. Është pak, dialekti ti i vështirë. E di dialekti qesh? Por që është, ka shumë dëmëtarje. Ka shumë dramën te, shtë mirë.